ja cilët janë aktorët e mirë njohur turk me prejardhje shqiptare. Ata janë ndër aktorët më të pëlqyer në Turqi, por a e dini se disa prej tyre kanë edhe prejardhje shqiptare? Ta zbulojmë se kush janë ata. Baris Arduç, Omeri i dashuri me qera, edhe pse ka lindur në Zvicër, ka prejardhje shqiptare, madje aktori di gjithashtu dhe të flasë në gjuhën shqipe. Kivan Shtatlituk, ylli i serialeve turke, ka pranuar në një intervist se ka prejardhje shqiptare. A i njihet si Brad Pitti i Turqisë. Denis Barut, aktori ka zbuluar prejardhjen e tij shqiptare në një urim që i ka bërë tatit. I dashur baba, i forti baba, sot është ditëlindja jote, së bashku edhe shumë vite të lumtura. Ti bëhu shumë i fort dhe qëndroj gjithmonë pra nesh, shqiptari i natçor, të dua shumë babi, ka qenë urimi i aktores. Halit Ergenc, a i njihet nga të gjithë si Sulejmani i Madhërishëm. Më duhet të them se të parët e mi, nga ana e mamas në periudhën Osmane, kanë ardhur në Turqi, pra babai i gjyshit të saj ka qenë shqiptar. Mund të them me gojën plot se në damarët e mi ka gjak shqiptar, ka thënë aktori famshëm turk.